Kënga magjike po vjen. Jan provat finale të artistëve në skenë. Dhe 5 këngëtarët që arritën të sigurojnë një vend janë tashmë gati për interpretimin live, sfide cila kras producentit Gjebrea ka impresionuar dhe mjeshtrin e zërit. Të them të vërtetën, jam i befasuar. Prisja më keq. Por mund të them që jam befasuar dhe jo vetëm unë, por edhe dy mjeshtrat që kanë ardhur nga Italia që kujdesen për zërin, njëri për pallatin e koncerteve dhe tjetri për transmetimin televiziv, ata erdhën dhe më kanë bërë shumë komplimenta që nuk e meritoj unë, por në lidhje me këngëtarët. Questa è la prima volta che faccio questo festival, però è dal 2011 che faccio. Kam që nga viti 2011 që mbuloj anën teknike të zërit në festivalin e RTS-s, çka do të thotë se kam punuar me shumë këngëtar dhe mund të them që është e rrallë të ndeshësh në zëra që kanë probleme, janë në formë shumë të mirë. Edicioni 17 i Kënga Magjike u përfol si për rikthimet e artistëve që i mungonin për një kohë të gjatë kësaj gare, e deri tek ata big që nuk ndahen asnjë vit nga skena e këtij festivali. Por, ai që shkaktoi zhurmën më të madhe mediatike ishte lajmi për bukuroshen Almeda Abazi, e cila vjen krah Ardit Gjebreas në prezantim, për ardhjen e së cilës u tha se ishte paguar 20.000 euro. Po t'ishe për 20.000 euro, do kësha marrë nusën time. Kështu që s'kësha pse e i pja Almedes me gjithë dashurin që dhe simpatin që kam për të. Kështu që mund të them që absolutisht nuk është e vërtet, nuk i kemi ne këto komoditete. Do e pja me gjithë zemër, po t'i kisha mundësit, por Shqipëria nuk i ofron këto kushte. Por nuk është e vërtet, është një shumë beso, shumë modeste, dhe unë jam mirënjohës Almedes, dhe këtë shumë nuk e merë Almeda, po e merë agjencia, e cila edhe mund të më kështë kursuar, është kaq pak sa dhe mund të kështë për kaq, mos e bëj. Por, regullat janë regullat. Ish Miss Shqipëria 2007, e cila dita ditës po rrit popularitetin në Turqi, sa po mbriti në Tiranë ju fut punës me skenarin e Dalina Buzit, ndërsa emocionet e para të këti rikthimi i ndanë me shikuesit e ABC News. Pa dalë në ekran, u bë vite, që në 2008. Prandaj ndihem shumë e lumtur, ishte diçka që unë e prisja për një kohë shumë gjatë nga Shqipëria, nga shqiptarët. Prandaj jam shumë e lumtur që më në fund po bëj diçka në Shqipëri. Ajo mund të jetë famshme dhe një nga bukuroshet më të kërkuara të ekranit turk, por ftesën për të qenë përpara publikut shqiptar, 23 vjeçaria duket se ëndërronte. T'jem në krah të prezantoj në krah të Ardit Gjebreas është diçka shumë e madhe për mua, sepse jam rritur duke parë telebingon e Arditit. Jam akoma më e lumtur sepse më në fund po arrit bëj diçka ndryshe në Shqipëri. Unë ato e shpreh gjithmonë, nuk duhet që thjesht shqiptarët më njihnin si Misi. Një nga arrisit e Kënga Magjike këtë vit ishte ndihma që produksioni ofroi për artistët, të cilët shpërndanin interpretimin e tyre në kanalet personal të YouTube. Kjo, veç vizibilitetit që i dha skenës e djela shqiptare, shërbeu kryesisht për këngëtarët, që të përfitojnë nga klikimet në internet. Vendosa që të gjitha publikimet në YouTube unë t'ja ulë vetë këngëtarëve. Ky produksion është i televizionit Klan, por ata e bëjnë këngëtarët. Pra, televizioni Klan me pjesën e vetë dhe këngëtarët me pjesën e tyre. Kush klikohet, merë para, për ata marim parat e tyre. Unë si produksion kam hequr dorë nga çdo përfitim dhe gjithë shka ja u kam lënë vetë këngëtarëve. Pra, përfitojnë ata, ndërko që çmimi parë merë një shpërblim prej 5 milion lekësh si që ka qënë edhe çdo vit. Çmimi dytë ka marë 3 milion e gjysëm, çmimi tretë 1 milion e gjysëm dhe 7 të tjerë nga 1 milion. Formula e fituesit mbetet e pandryshushme. Gjatë gjithë viteve, fituesi Këngës Magjike ka patur një unanimitet me mendimin e publikut, që do të thotë, publiku ka menduar dhe vetë këngëtarët kanë votuar dhe kanë shkuar, le themi, në sinkron. Jam i sigur që edhe këtë vit, preferencat e publikut, ajo preferencë e publiku do të vijë edhe në votat e këngëtarëve, sepse tashmë ne nuk kemi këngëtarë të cilët nuk din të vlerësojnë sepse janë profesionistë, por nga ana tjetër kemi dhe një publik i cili tashmë është i kultivuar në shije dhe që nuk mund të gabojë kaq thjesht.
E nëse në dy net të para të garës, këngëtarët vinë njëri pas tjetrit, prezantuar nga bashkat detar që jetojnë në vendet ndryshme të botës, dhe fokusi është e gara. Në mbrëmjen e ndarjes së çmimeve, janë ftuar dhe artistë internacional të cilët premtojnë të ndezin atmosferën e spektaklit në Pallatin e Kongreseve. Krahas Omar, këngëtarit nga Libani me hitin Beautiful Life. Performanca e iluzionistit italian Ottavio Belli shënon një moment spektakolar në mbrëmjen e tretë të këngës magjike. Shfaqja televizive e festivalit me hitet e momentit muzikës shqiptare, edhe këtë vit është në duar të regjisorëve Aldon Lipe dhe Yves Tase, të cilët kanë kuruar deri në detaj çdo performancë.